Rita të dashur nxënës, jam shumë e lumtur që po ritakohemi përsëri. Siç e shihni, orën e parë do të punoj me matematikë. Tema për sot është gjetja e pjesës së një grupi. Rezultatet e të nxënit gjen pjesën e një grupi me një numër të caktuar elementesh, kur numëruesi është 1. Përcakton të tërën kur është të dhënë thyesa dhe pjesa e përftuar pas ndarjes së grupit. Krijon problema me gjetjen e pjesës së një grupi. Situata e të nxënit, mësim virtual. Kujto. Si shkruhet si thyes 1 e 2, atëherë 1 e 2, që do të thotë që të tërën, madhësinë, numrin e sendeve apo të objekteve, do të ndajmë në dy pjesë të barabarta dhe do marrim vetëm njërën prej tyre. Si shkruhet si thyes 1 e 3, 1 e 3, shkruhet 1 për mbi 3, ku 3-shi tregon që të tërën do të ndajmë në 3 pjesë të barabarta dhe numëruesi tregon se sa pjesë nga e tëra kemi marrë. Si shkruhet si thyes çereku, atëherë 1 për mbi 4, ku 4 tregon që të tërën e kemi ndarë në 4 pjesë të barabarta dhe 1-shi numëruesi tregon që kemi marrë nga e tëra vetëm njërën prej pjesëve. Si shkruhet si thyes tre çareku? 3 e 4. Pra, emëruesi tregon që të tërën e kemi ndarë në 4 pjesë të barabarta dhe numëruesi se sa pjesë prej tyre kemi marrë. Ok, si e gjejmë 1 të dytën e një madhësie? Atëherë, do të gjejmë 1 e dyta e 16-ës. Në të rast, e tëra është 16. Pra kemi 16 elemente gjithsej. Madhësia është 16. 16-ën do të ndajmë në dy pjesë të barabarta. Atëherë 16 pjestim për 2 është e barabartë me 8. Si e gjejmë 3 të katërtën e një madhësie? Kush është madhësia në të rast? Në të rast madhësia është 32-shi. Pra kemi 32 elemente gjithsej. 32 objekte, sende gjithsej. Këto 32 sende do t'i ndajmë në 4 pjesë të barabarta dhe do marrim vetëm 3 prej tyre. Atëherë, si do ta gjejmë 3 të katërtën e 32-shit? 32-shin e pjestojmë me emëruesin për 4 dhe gjej njërën pjesë. Më pas e shumëzojmë për 3, sepse kemi marrë 3 prej tyre. 32 pjestim për 4, shumëzim për 3. Si që dini, në fillim bëhen veprimet brenda kllapës. Atëherë, 32 pjesim për 4, baras 8. 8-ën e shumëzojmë për 3 pjesë që do të marrim, baras 24. Punojmë ushtrimet. Ushtrimi i parë. Ndaj se cilin grup në pjesë të barabarta. Para se të filloj të punoj, më duhet të gjej sa është madhësia. Pra sa objekte ka në figurë. Ju keni, në figurë ju shihni 6 gjela. Atëherë ne na duhet të gjejmë 1 të dytën e objekteve, e madhësisë. Pra sa është 1 e dyta e madhësisë? Atëherë 1 e dyta e 6-ës është e barabartë. 6 pjestim për 2 baras 3. Dhe plotësojmë 1 e dyta e 6-ës është 3. Na duhet të gjejmë 1 të tretën e madhësisë. Pra madhësia ishte 6. Atëherë 1 e treta e 6-ës është e barabartë. 6 pjestim për 3 baras 2. Atëherë plotësojmë 1 e treta e 6-ës është 2. Shohim ushtrimin e dytë. Si të gjejmë të tërën kur është dhënë thyesa dhe pjesa e përftuar pas ndarjes së grupit? Atëherë kemi 1 e gjashta e madhësisë që në të rast na mungon është e barabartë me 4. Si do ta gjejmë madhësinë? Ne gjenim 1 të gjashtën e madhësisë duke pjestuar madhësinë me emëruesin. Atëherë, si ta gjejmë tani madhësinë? Madhësia është i pjestueshmi, emëruesi është pjestuesi dhe 4 është herësi. Atëherë i pjestueshmi gjendet duke shumëzuar herësin me emëruesin. 4 shumëzim për 6 baras 24. Atëherë, 1 e 6 e 24-ës është e barabartë me 4. E provojmë. 1 e 6 e 24-ës, si e gjejmë? 24. Pjesim për 6, baras 4. Tani, themi që jemi të
Sartë. Shohim një situatë problemore. Sara lexoi një të pestën e librit. Libri ka 45 faqe. Sa faqe ka lexuar Sara? Pra ne dim që libri ka 45 faqe. Ja ku është libri me skenë. I gjithë libri ka 45 faqe. Sara ka lexuar një të pestën e librit. Pra, madhësinë, 45, do të ndajmë në 5 pjesë të barabarta. Dhe Sara ka lexuar vetëm njërën prej pjesëve, që mësuesja ka shënuar me ngjyrë të gjelbër. Ne duhet të gjejmë numër, sa është një e pesta e 45-ës. Atëherë themi, një e pesta e 45-ës është e barabartë me 45 pjestim për 5 e barabart me 9. Pra, Sara ka lexuar vetëm 9 faqe. Situata të tilla problemore edhe ju mund të krijoni. Si detyrë klase, ju do të merrni punimin e faqes 83 në libër. Ndërsa si detyrë shtëpie, punimi i fletores së punës faqe 79. Miropafshim në orën tjetër.